Derek Pagman Gentura. Good morning and welcome to Tirana. Mirë se keni ardhur në Tiranë. I am not sure I have to read my speech. Nuk e di nëse duhet lexoj fjalimin që më kanë përgatitur, pasi do të ishte një leksion tjetër i bezdisshëm, dhe jam i sigurt që ju nuk keni nevojë për leksione të tjera, se besoj që dëgjoni mjaft leksione në fushën tuaj. Kështu që dëshiroj të them pak fjalë dhe do të përpiqem që të jem një mikpritës i mirë për ju, së pari duke ju falënderuar shumë së tepërmi që keni ardhur dhe që jeni këtu me ne. Për ne, ky është një moment vërtet për ulës, që të jemi vëndi i parë në këtë rajon që ju ka mikpritur në këtë forum kaq të rëndësishëm. Së dyti, dëshiroj të falënderoj në mënyrë të veçantë delegacionin nga Ukraina, që kanë ardhur dhe të gjithë e dim se përse dua ta bëj këtë gjë. Dhe në fund, po jo më pak në rëndësia, dëshiroj të falënderoj gjithashtu edhe presidentin e Këshillit të Arsimit të Lartë të Turqisë që na ka nderuar me praninë e tij si dhe ministrin e Arsimit të Hungarisë. Dhe thjesht i veçova këta dy persona të nderuar, miq, pasi grateful for u jemi shumë mirënjohës për gjithçka që kanë bërë dhe po bëjnë këto dy vende së bashku me ne për të na ndihmuar në këtë rrugtim tonin për të ndërtuar sistemin ton të arsimit si që duhet, si edhe për të mësuar më shumë nga më të mirët. Si Turqia, ashtu edhe Hungaria, kanë qënë vëndet të cilat kanë ardhur tek ne më shpejt se bashkimi Europian, ndërko që ne me zorë prisnëm që të kishim qasje në zonën Europianet të arsimit të lartë. We are very happy that happened. Gjë për cilën jemi shumë të kënaqur, pra që tashmë ka ndodhur. Kështu që vendin, vendet tona të Ballkanit Perëndimor mund të jenë pjesë e këtij potenciali dhe të gjitha atyre mundësive që ofron zona europiane e arsimit të lartë. Duke patur pra mundësinë që ne të shfrytëzojmë të gjitha të dija të madhe që ekziston në të gjithë të zonë, pra të si përfolur. Pa dashur që të hy në thellësi të këtyre çështjeve, dëshiroj që për një çast të falënderoj nga zemra Federica Mogherinin, si edhe ta përgëzoj atë që ka kaluar nga ana e çështjeve të sigurisë së Bashkimit Evropian në lëmin e arsimit, sepse natyrisht që e ardhmja nuk mund të mbrohet nga armët, po nga dija, nga njohuritë. Kështu që armët janë të rëndësishme në një moment të caktuar kur vjet në rrezik jeta, por kur sheh që bota demokratike ka patur mundësinë që të përdorë ose të shfrytëzojë kaq shumë para për të bërë rezistencë dhe një agresioni, dhe ndërkohë në fushën e arsimit, fatkeqësisht, vazhdon të mbetet si një pjesë nish e këtyre buxheteve që përdoren. Dhe kjo gjë pra pikrisht duhet na bëjë ne që të mendohemi edhe një herë për këtë çështje, të reflektojmë. Dhe sigurisht ajo që do të them unë like anything else but the provocation. Nuk do të merret nga shumë vetë si asgjë tjetër përveç se provokim, por unë mendoj që ka ardhur koha që ne të ndërtojmë një NATO të arsimit. Na duhet një organizatë si NATO-ja, po për arsimin, sepse ajo që shikojmë gjithnjë e më shumë është që urrejtja
about si edhe our democratic worlds, edhe mos rënia dakord për institucionet demokratike, po shtohet gjithnjë e më shumë në të gjitha cepat e globit dhe bazohet në një sistem që e ushqen këtë gjë. Nuk jam fort i sigur që sistemi ynë i rezistencës, pra për të bërë rezistencë kësaj gjëje, është i njëjtë si ai që të përdorim për shembull krenarinë që ne kemi, apo përkushtimin e të rinjve për vlerat tona, për botën tonë demokratike. If one can project dhe, për shembull, në rast se në imagjinatën tonë ne do të mund të mendonim për konfrontime të brezave të rinj nga të dyja kahet, druaj që brezi ynë është më pak i përgatitur për të i bërë ball anës tjetër, kaot tjetër, në rast se do të vinte puna për të luftuar për vlerat të cilat ka bota jonë dhe për cilat ne kemi punuar fort dhe të cilat sfidohen tashmë gjithnjë e në rritje nga forca vërtet të forta. Gjë e fundit që dëshiroj të them këtu përpara jush sot është që ne duhet të vendosim një herë mirë se si do ta trajtojmë të shkuarën, por edhe se si do ta trajtojmë të ardhmen. Ajo që është shqetësuese është që e ardhmja jonë po përkufizohet nga e shkuara. Dhe gjithnjë e më shumë e shkuara is being a point of reference, is being a source, po përdoret si pikë referencë, si burim frymëzimi, si një shtysë imagine our future. Për të imagjinuar të ardhmen, ndërkohë që unë përulsisht besoj që duhet jetë e kundërta, dhe e kundërta do të shpëtoj botën tonë demokratike. E ardhmja duhet të kontrolloj të shkuarën, e ardhmja duhet jetë burimi of our informed decisions, vendimeve tona të bazuara në informacion. Do të jetë e ardhmja, do duhet të jetë e ardhmja ajo që do të vendosë cila është e shkuara për të gjithë ne, sepse e ardhmja, unë besoj, është i vetmi vend, e vetmi hapësirë ku ne mund të gjejmë edhe më shumë arsye për të bërë bashk. Ndërkohë që e shkuara vazhdon të jetë një vend, një hapësirë ku ne mund të gjejmë gjithnjë më shumë arsye për të patur ndasim me njëri tjetrin dhe për të luftuar me njëri tjetrin. Kështu që me këto fjalë dëshiroj now që give the conference back to the academics. I'm an artist. Tua kaloj fjalën akademikëve, unë për vete jam artist, nuk kam asnjë titull akademik dhe nuk është se më kam munguar, t'ju them të drejtën, por e vërteta është që jam shumë i ndërgjeshëm për dallimin ndërmjet nivelit tim dhe tuajt, kështu që po ja kaloj fjalën atyre të nivelit më të lartë. Shpresoj të mos kem qenë i mërzitshëm për ju, kjo është e rëndësishme, dhe shpresoj fort që përtej debateve intelektuale dhe akademike që ju jeni të detyruar të bëni në këtë sallë këtu brenda, që të keni kohë të dilni pak edhe për jashtë, ku do të gjeni edhe pjesën më të mirë të vendit ton dhe ku do të gjeni dhe burimin më të mirë të gëzimit edhe për ju. Dhe shpresoj që organizatorët t'ju kanë trajtuar mirë dhe që kur të kthehen në vendet tuaja, t'ju marë mali për Tiranën, t'ju marë mali për ushqimin, gjithë shka tjetër që keni gjetur këtu. Ju kërkoj ndjesë që ne nuk kemi patur mundësin që të arrinim që të kishim një ditë vetëm e diell, u përpoqëm, ju siguroj për këtë, por jam i sigur që shumë prej jush që vini nga qytete me qiej vetëm gri, nuk e keni kaq problem këtë pak diell. Kështu që faleminderit edhe një herë dhe ju uroj sukseset të gjithëve në punën e sotme dhe ëmbëlsira për në fund, kështu që dëshiroj të falenderoj komisionerën e PS për arsimin. Ajo vjen nga një qytet me qiellin gri, me gjithë atë, me shumë njohuri, një kërë qytet pra me një uri, me dije, dhe jemi të privilegjuar që ju kemi këtu me ju sot dhe që ju kemi të gjithëve këtu. Kështu që po e lëmë me kaq fjalën time, e di që ju premtova që do ta lija me kaq, por nuk e lash me kaq, kështu që po e lëmë me kaq tani. Faleminderit.